Përshëndetje gjithve. Websajti Kinguin ju mundëson të bleni lojra të ndryshme nga kompjuteri, nga PlayStation ose Xboxi. Lojra të cilat ju i pëlqeni dhe mund të lini me 8% zbritje veç nëse e përdorni kodin GAFI, atëherë loja do të bëhet e juaja brenda 5 minutave. Websajti Kinguin organizon çdo javë lojra të ndryshme shpërblyese të cilat mundeni me marr pjesë shumë lehtë. Atëherë nëse doni me marr pjesë në giveaway, veç klikoni linkin e description që është kingu.in/gafi dhe njëtë në kohë endimoni gafin shumë. Jo, për shëndetje gjithve, unë jam gafi edhe sot jenë rikëthymi një vlog tjetër. Ashtë jam rrugës, dhe më dhënë që përshin një nkerë, dhjetë që jam të shku diku, edhe jam të shku për në Gjilan. Në Gjilan, ose për ndryshë se na qytetit që sena Gjilanit, i thëjmë Gjilan, e ju që jeni në qytetit Gjilanit, i thëjmë Gjilan. Po shkoj si musafir në Gjilan, ku kam, do më thonë, se cili person që vje musafir në Gjilan, i do këtë vetja që është si kun shpit vetë. Se qa shmirë që të presin edhe në që është nushëm, sa që do këtë vetja që jetë të shku si mu konë në shpit tonë. Edhe jom të shku me marë poshën në Gjilan, pi Gjilanit kera me shku në Shkup, ku gafi për herë të parë, do më thonë është të shku në Shkup me vizitu Shkupin, edhe disa vene që janë aty për rrethën Shkup. Shpresoj që këtë ju që keni me këqyrë videon edhe jeni të ma qdo njës, besoj që ata që kanë me mpo kanë më gëzu shumë, po për ata që do më thonë jom të ardhë dhe si ju kumë lemru që jom të ardhë në Shkup, që s'keni mujtë me më taku, ju kërkoj folje, besoj që herën tjetër, kur do që më bëhet më ardhë ekstra për ju, du mi ju lemru dhe me bëhet një takim me këtë ju që jeni të ma qdo njës. Po, është a jungë të masë që bopa, ve. Qeshtu me do që bopa, tu i marrë me esat poshen. Ma në funde mura e sotin, ose më ndryshe poshen. Nuk hojnë shumë një, dy kese i ka marrë. Një kinqë mas buke e hojnë me gafin, nëshë një kinqë. Keshë në Gjilan e mura ta që në qëtu në hyë të në Ferizaj, ena? Po, të rejthi. Ena në Ferizaj të rejthi, respekte për këtë Ferizaj lip. Na unisëm për shkup. Rezbekte, rezbekte. Që që du t'u bo goti me ongër qebopa edhe një kinqë mas qebopave. Kinqë po në fret atje ku shkojmë. Qebopa t'i kena me vjetë. Vesh kjo në tje, vesh kjo në qërpo vizloj në rinë. Ma bo një Allah, ba. A di qëfar ere t'jem po vje? Kape një, kape, loqë kam, kape. Sigur mu konë në autobus, prit t'a kopë. Më falë një u bëma një halal ju që jeni jashtë Kosovës, që po jetoni shtetet jashtë me ngurbet, po qebopa të qyftet e Kosovës si krasë në ngurkush. Jem Shqipni vesh t'i hojnë ashtu të dhe qebopa dhe Shqipni. Ma t'a shku të një unë i gaf dhe thash hajtë qytë mi 99 qebopa. Tha so, tha 99. Thash vëllaj, hajtë bëni 100 tha, jo me thash ku shi ha 100. Shaj, pse ki qenë gjoma të këngë? Se i kom gjoma të zi. E po minolin, po mjekin e ka këtu në kufi. A më spotë nëj problem? Ma herët po të problem se... Që? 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 Një 60 që një hajmali që tu. A më vesh pak se pas ka shkujtë në kajmak. E, pak ma e mirë o në kajmak. Kajmak ma e... Pak ma e letë është po. Pak ma në që? Uo, qefi ma i malë së Stambulli o zëtë një. Isholla që tu vesh, s'pon s'pona bëjnë. Isholla s'na rrugë premoja se me gjoma qeli në djemë. Jena offer. Gati edhe pak në qytet Shkupit. Ju që jeni Shkup do më thonë e dini që jena në Shkup. Kjo rruga po ndrejqet, po regulohet. E po ndërtohet Shkupi, ka dalë dole. Më të alesh si në Siri për të ka. Në Afganistan. Bësh. Qërë dalë, o, s'ka me Kosovë në gjemë. Aga, s'ka me Prizren. Se di, halon nuk po muj, halon nuk po muj me dit me komentu Shkupi se në si fillim jena. E raport, gafi, e? E raport. Do shta... Kur shkojmë tash në qytet Shkupit aty edhe besoj që më ndrohet mendja, thom ja, qytet i bukur po ka. Se për momentin s'po shoh qytet, veç katun. Me BMW mër bab. Me BMW mër bab. Një fsha mirë për ju. Një fsha. Hello bro. Për bukur vëlla. What's up? Can you speak English? No. Për bukur, për bukur. Hajde një kongë nëja dikur dhe? A e di sa shumë të dua, a e di, a e di. Pa tjeta nuk e dua, a e di, a e di. Ti ma fa në shpërti, o të dua zërra. Ja, s'pëdish tekstin, s'pëdish tekstin. Unë e përtia po, sa veta e di këtu? Duoni mi ndo. E pini ka një sok, krejt e pini. Aj, sa shumë.
që atë janë vërsa erdhëm këtu të një par parkingi shumë i madhë, ku e kena anafërsi shumë ofër është qyteti, me njerë ku tash për momentin kena me shku, si për fillim pëlqej parkingi edhe përshjet shumë vend i mirë, për shembull për qytetarë tjerë, për shembull si Gafi që erdhi prej Kosovës, e ka me njerë parkingin këtu më ardhë edhe, më thonë, e pa ku kjerin, ofër qendrës me njerë, unë e spedi bashmir, po posha po kalzon që o qendra qëtu, edhe tash për shkaj. Dhe shtu erdhëm në një vend mrena, ku besojmë pas ka pëllët senet ndryshme. Edhe pasha u afrute që kjo këtu exchange është, exchange office, ku është anglisht, këto fjallë shkronjat më qëdonisht nuk t'i kuptoj. Edhe tha ti thej do miliona, apo? Thej miliona, do miliona mi t'i gjithë. Në ka qëmë grafi admin, give money, 200,000. give account money. Sa pore i bonë po? Një pore e dhash 30,000. Vesh një pore a ki dhona? Vesh një e dhash. Qërë e sa shumë pore. E, ajo në qëto pare që nuk shkyën, apo? Po. Nuk shkyën qëto pare, hajt. Hajt të provojnë. Qëre pare që nuk shkyën. Hajde. Provo. I shodhe nuk shkyët. Moj shkyët. Qepi ti moj shkyët. Po se shkyvesh? Volloj s'po shkyët. Qëre more? Nuk shkyët. Far materiali, ej. Qet jam. Ja, ja, ne mos e shkyët. Po jo, nuk shkyët, jo. Nuk shkyët. Pasha zotin jo. Oh, e marr pash, shumë i dopt koke, do shmë kon Rambo mi shky. Hajde Agustin, hajde! Që pas nga panë për foto sheshin ose qytetin e Shkupit, s'mu ka dok që është që kaq e madhe kjo ndërtesa këtu, ku menu që është pak ma e vogël deri qëtu ku menu, ama që del hala ma e nalë kjo se pas nga menu hiq që për momenti jena qëtu Shkup shumë i madhë koke që s'po i pishë në koli po dogë është ma i gjon që du në koli ata dollë foto 2003 Edhe mo pi 2-3 sekund këtu. Qështu. Qes mi ty pak. Kosova. E minut seksi hoj. Sekso, Sasha. Shumë mirë, Tarzan për Kosovës Republikë. Që që gjemen? Gafur. Gafi, Tarzan, doktor, profesor, kompjuter vojt. Jo, doktor Rjemune. Biznismen, doktor Rjemune, kjo president. Gafi, seksi, pushat. Nusa jotë. Jo, nusa jotë. Nusa jemë. Punoh Kroaci me Fatmiri, me Roli. Pra Fatmiri, një Fatmirin. Jo, për Shkupit Fatmiri. Fatmirin e Shkupit. Po, e. Ishte Fatmiri i Bugovajnës. Bugovajnë, jo, se din. Ajme mos të që të menit. Nuse. Këto njështë në Shkup kokan shumë mërët qëllë, shumë kokan kështu qëshnushëm. Si hinëm qytet, lo, me njerë. Gafi, Zarakotër, Kodi. Kodi, qëre une pasha. Kismet vitin tjetër na e krymë atë që në ka buki procesin. Ama qka po mbjetë që di, midis qytetit, e na një kazino shumë të madhe, ndërtes shumë e madhe. Pas 2 ore pun, e gjetën personin e humbër në Shkup. Dakua! Ej! Qëtaki politi! Pas 2 ore do me thonë lypje në sheshin e Maqedoni, do në të rëdond e gjithën personin e humbur. Gafi pritë Skënderbeu, gafi pritë... Ani që i ka ndodhë që ti? Ka ardhë do me thonë për Kosovu ka nisë, edhe derin kufi ka ardhë,
Do thë Maqedonët e kanë leju, Kosovart në kufi e kanë këthy për matë që s'ka pas test Covidit. Njëri 5 vite s'ka ardhë, edhe kur gjo si kanë thonë tonë atë rrugë, shumë kishin rrugë i Kosovart. Na kena përparu. Që në këtë rrugë? Visarit. Ja, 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 Visarit, që aja, për të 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 Visarit të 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 Ose zotit të ashtonë zbistar, që në hapë shkullatë. Që në ftofta, i pas ka mojnë frigorife. O, që në frigorife, më të më të shkrej. Ja, dërere. Në orë të kjo ura ku për momentin jena të pjesa e Maqedonëve, këtë pjesë në këne do dhëmë për bol, është dhe më thonë... E shqiptarë. Direksioni për me shku të ana e shqiptarëve. Po, nuk me tip se ku ka kjo farë diferencë e kështu, që këne e Maqedonëve. Nacionaliteteve dhe shqiptore Maqedonëve. Na ku kemë komë të Maqedonë, po dhe po së shumë bukur ke, a me tash, do me thonë prej ure se këne, po shkojmë ka ona e shqiptarve. Të shqiptarë ma bukur, ta ki. Ta e Kosovë, ba, bukur. Vesa e njëta një fjallë porzit, më tha njoni, tha, a hinë të shqiptarë ta, e rafu kara lëk, ta po vika. Dimet. Ama jo, bukur po do ka, dimet. Ja, mirë. Mirë koka, mirë. Ja, ma mim, gabit jo. Qërebe, jo mbo tamam sikur daki auslander. Si erdhëm shkup direkt, gërëm shisha bar, me pi shisha. O, po mirë të koka e. Perfekt koka, ha. Ka po ullëm o posh? Ka po ullëm. Qëtu, ha? Hajde, s'ka lidhje. Munë me datje. Ka e. O, dhe e zedaki qitë jatimin. Kurrem me dy. Kurrem Sultan Suleiman. Ben çok güzel amen ne. Pasto, çka kemi na thon për shkupin e bukur ka pjesa e shqiptarëve, sa ne ka Maqedonët e pam. Shkupi Vllazni dhe motra të nderuame çdo 60 sekonda po kaloj ke 1 minutë. Dimë. An shkup ai din çfarë po thoin. Cigarën këta Maqedonët me shkrep të pëllesin. Dime. O, Visar, që ku ta qelën paketimin të shokit këtu një branch pi paketës tonë. Qka Visarit, a qështë po atë? A po ta thënë? Visar. Mamar halal, O, posh. O, mere, mos jak dhe. Falëndirë shumë. Qumër Visar shkun bronçat. Shkun, tu shpënda posha me të madhe. Adoni, Visarit janë, pa pare. Isa mu lidhë që kjo të syzat. Shkun syzat. Sani që më pëlqej, do më thonë, deri tash që kesh në Shkup, Skënderbeu këtu që është për dizajn shumë i bukur këtu të... Me njerë të sheshi. Posh, daki, a din si ku pëm dogo të shky ven? Qështu, do më thonë pëm, ja, drejt. Prizren ata? Jo, prizren po, ama bashkë ma saksisht në ullqin, kur shdyp ka jo rrugat e poshtë. Ullqin i njej, qështu plazha vogël, qështu e ka, do më thonë. Majt në djath. Ullqini, ma po për në gjanë, po. Byrektoret, ato pizzeriat, palacinkat, krepat. Kitë ka rikë më kalon amanet. Kushtë ta kalon amanet? Marja Kryllov. Argentari, se cilën pjesë këti venit po shonë majtë, në djallë, në gjithë ka. A më këtu në Shkup të jeta shumë luksozë. Shumë luksë, a? Këtu në Shkup janë që shpe lezin cigarën me shkrepës, a? Po, me shkrepës. A, shumë. A më rëkam? Duosh me blej, a ta blej? Po. Rënof Trovo. Gafi 04. Gafi 04. Kinguinin, Kingu Bikin slash Gafi. Follow në Instagram, amen. Klikone, 200.000 veta, ka 2 her, 400.000 her, ta bojna 1.000 lega. Cool. Qabone, ta jeni mirë, që verë sa ju pëm taksi këtu edhe jeni... Me taksi mërë bob, me pasat gëklas mërë bob. Lipsha mirë për Shkupjan. Jemi të shku në kopshtin zoologjik, ku o kopshti ndoshta ma i mirë. Se në Kosovë se di veç e kena ato në Gjakova. Ja, në Kosovë veç majmuna ki sa du që nga për rrugë pa pare me po. Majmuna ka në Kosovë shumë. Thonë që s'ka majmuna në Kosovë, po këtë njësë majmuna janë, shumica po. Një thonë e, a ke pa? A ke pa? Ka njerë thonë, ma mire me pas qeni shok se shoki qenë, a? Dime.
kikiriki gafi, kutin e zërit. Apo Nina? Po, po, mire, mire. Në regullë, nga i kikiriki. Apo në ndëqon, taksis? Uj. A jemi mi, apo në ndëqon? Kikiriki, o mirë. Super, kikiriki mirë është, nuk jena mo. Kalëzën, a i në kopë zëllë qik shkapi bojnë atina. Ato në Gjakope supportojnë shumë. A në ditë kështë ka supportojnë Pakinski. Kur qërë babush ku kena orë këtu, a e mërin men një shok që e kumë pasën Gjilan Previ. A e që ku është? Na u ka vizatu babush të e në shkup këtu. Girafa, allo qëtu e gjetë? E kalion për reklam, që ku e girafa? Previ 13 vjeqar, si girafa na u ka vizatu në shkup. S'kena munges për ty. Gafi ku ke orë të edhe njëherë? Kena orë në cirku, nëse për ndryshe kopshin dhe jo gjikë në Skopje. Skopje. Edhe besoj që kena me po shumë kopsht ndryshem. Edhe të bukur. O kërri. Së shëta. Kërë dhja një të shnik të të hinë rrë. E që ka aty? Fok. Ku peshe atë fok o vla. Duhet me pas fok. Hajt, hajt folj pash me ta. Po, rëzit e pash. Kati. Uave. Thire, thires. Thire taki, thire. E të tja puj. Na, na do uje. Ku obre foka? Po, atërish, ta është marat stuke. Lype tak, lype. S'po shifë të sani. Foka njetë si uj, koka. Për sa follova në trove kështë hinsht të më lëmë. Kuva. E jë rëgutu a frunga. 10.000 follova taki. Që foka? Që foka? Që foka? Fok, fok, fok. Se kiraci. Si kaka, që si kaka? Që enver si kaka. Iki, iki, iki. O, kur djenë që të pari, apo bojmë a betë. Jemi përrim, po godismu, për që s'mi qajtë dhe shushu. Jemi kur dalin aty nalta, dhe sa mirë rrim, për një me. A dalin aty nalta? Ma rëzita, që ka morë gjerën e zita, kjo? I pas e ka për dillu i fort. Që ka morë gjerën dhe, për një peshk, ta këtëm valën Kosovari, kjo. Mi adho një peshk. Vaj në pushinë, kjo, veç a një dhe. Krokodilin pushime, ko ka dalë më rëzit. Ajde, krokodil! Ajde të daki! Daki, thire! E ka bupi Finlande, okej. Bubi, bubi! E këqyre është tu e këqyrë ato zogin, ku t'janë gjithë zogit. Që që ka bo natyra, që... Ja, pra këtu jemi direkt në National Geography Animal Planet. Jena për momentin tu e këqyrë krokodilin, tu e mashtru kështë e ka dek, ama i ka zosht në synim për t'i ngrën. Ti kina me shku mjalla dhomët. A e ki marë forqen me veti? Shtipja shtim krajnë goj, e atë nuk ka koqë. Kju... Pasho... Shtipja shtim krajnë goj... Pash, hajde që është në merë dhellë prënë. Nga dhe të mishë të shtë të shtarë të luanë. A erdhëm të luanë, ja? Këqëri luanin, që ku së në të ruar. Luani, pra. Që bërë e daki ku e po vjemë? Aj, kamurani! Dura po si të të vlasëm i kamurani! Kamurani! Aj, dhe nga të morë, bo! Mësë të dhe, mësë të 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 kamurani, bo! Ku? Këshyre? Qa omëra e uk, uk ja? Kasha, ma e preferu me jemi, alqe! Qësa e bukur koka e? Alfa, alfa! Alfa një, beta një fër ebin... Ubi, ubi! So më rëbub kë? Kupi, gafi si qeni jot, vishki maj mal. Si Bela, veç më konë kë maj... Bela! Hajde, hajde! Që Bela e paska emrin, po nga këqyrë? Kutë nga? Bela? Kutë ndale i zivi pja ty. Garat në më gjerë shashpeti. Bela, hajde se unë e di me folj me ty. Hajde, hajde këtë. Hajde, hajde. Hajde. Hajde be, hej, hajtë se pëtë mund. Hajtë se ta. Bëzëm qera shtë nëse... O, është të thirë shoki. Po dhe unë e bëzëm mësë përna del në i sen. O, posh! Ku atje, atje, atje? Ku atje, atje? Ej, a beso që shumë pëtut në, dhe shko, seher kur po afrona të një, shka po mdel. Se këta rejnë burë të qetë fotën e zogi kur del Ljohoni, që e Ljohoni del. Ta qetë fotën e... Ta qetë fotën e nëjfar Miki Mausë të vogë. E këtu? O, këtu rëqebulli, lynxi. Këtë derën që e le paska. Rëqebulli, po s'ka rëqebull këtu. S'ka, s'ma merë menja. Po dhe njo e kanë mytë. S'ka rëqebull, jo. Ku e rëqebull? Qëra sa e bukur është ej. Shumë është e bukur, a? Ma të e gërdjem është kjo, po për momentin zbesoj që o këtu se është specie në zhdukje. Qyre tigri! Tigr është aj! Jo mëre ma të e gjakovarit! Ku... Ju pa është e mu sa mori, qyre? Sa mori...
që ma janë qirue i pa hongër. S'pi qesin as me hongër këtyne, gjyna. A vo, shabon e lëq! Livret e kuki, pa! Jo, his livret ka pa shansot, pas kam fjet. E, a jeni, po valoj mundur me flet. Bubi! Po, e! Bubi! Qërë një tjem? Maki! Qërë asaj bukur, e! Shumë i bukur, a mundrësh me pa pashpi që aty ja? Shumë i bukur, a? E, po, si te ajo. Bane me iPhone, bane me. Që ne djemë sa i bukur, po, e. Shumë i bukur, a? Shumë. Ekstrem i bukur. Zhivotim. Mashallah, që ka ditë me kriju i madhi Allah. U edhe mos i prekë se... Kuna të fletë? Qa bëllë ta vira? Ate ta vesh mi ku ma mira ku aqe. Po sa keni me ne? Po sa? Elo sa keni? Ku je sogjen? Çe sa stumpo? Ta vona, ta jeni mirë. Ti më kaloni, dallzom në drejt. A ma mirë këtu atje. S'mon parçije. U kanë dhumë mua se s'ku marr moti mi vizitu. A ne lagni fitin. Ti diçka mi dhon me hongër, bro. Lagni fitin, hajde. Na. Ani, një që se kime vle kafe, a? Një që se kime vle? Jo, që si jo, majmuna jo në atë si të vëllë, dvegjel. U, që që është i në gjep? Kërë ato në atë bishtë, ej. Ove. Qërë atë bishtë? A pa sa, këmë u mangat? Shumë shok i mirë që kja. Shumë kemi shok mirë këtë djallin. A o djalla qik? Tana e gjirafe. Me pas gjallë më konë për pas komës. Ama shumë mirë që ja kanë bove në madhë. Shumë, a thua, a kish pas mundësi përshama marrë këtu me që komën marrë të na këtu? Êshtë me ditë me komuniku me këta. Mi thonë, hadë shoki, hadë se kena me ungrë me pi. Arusha të kuaj në shtrimu rëzit, bla. Kure Arusha. Gjyria komën, babuq, që ka që. Jon të uputh. Ti marrë lakmija. Besom në se lakmijëm të i marrë. Së i marrë lakmijë. Arusha ka po femen, unë e halojëm. Tu ne që tu i prezentu Arusha. Dime. Poshë si pas te, qenë të bokta? Kur gjë, të ne qenë. Të ne të. Halal i kovla. Halal i kovla. Po e shi ju jetën, ola. O, sa mirë, o, zëtë Romeo dhe Gjuljeta. Ama shumë mirë, a? Shumë më bëllqenë, sa mirë. E, më zja prej komën, e! Që? Përna këshirë. Që përna këshirë? E, që mësë më këshirë? O, shtu të këshirë, përthot, mësë më gjuj fjallë, e, se po të vija ty. E, a, besoni që munën mund gjitë këta nalë. Sa mirë. Qysh jo, vëlloj munën. A, bëllqenë të ki? Vesh mi bo nervos, pat. Shumë. Shumë. E, përshëndesim edhe pashtën që... Mra pa kamera, ma? Shto po është në vëzhgjim të situatës të la për tjelen në përshëndetje dhe ullurive. Që? O, sa ngat! Këtu në Shkup, si pas raporteve të Gafit, ku për momentin jëmë të i dhonë lajme direkt, gjirafa për ndryshe nuk për ushqenë. Muni me pa dhe vend, mos i besoni fjallet mija, këshurni ju me sytet e juaj se që shpohan kabla. Kush han kabla? Vesh miu. Miu, majni han kabla. Muste që dhe majnë. Opa po han kabla. O gjuna kjo. Muste që dhe majnit. Shkojmë. Ta është i kanë mori ka që të po. Pobre. O po ta do Bob? Kjo me mërë që i me mërë. Beso mëse jo jom pëllak mu me i me ta aty ja. Shumë për një me bashk të qita kishanet gafi. Kishanet edhe i që kalzu krejt senet e mija. Shka jom të vujt një të në temi që kalzu. Seve vashkej. Njerëzit që jenë të e këshurë këtë video, s'pe bojnë like edhe s'po ma bojnë subscribe. Ju që jeni të e këshurë këtë video, bojnë subscribe ose për ndryshe Gafi do hyu aty edhe do tri të jetoj me ta për gjithmonë. Sa like a i lyp? Sa like a i lyp për mos me hi të Arusha? 6000. E ki një detyrë, do me thonë me hi të Arusha, mi a thy ka... Ta dhe mi a përku shpine. Ju në moha beti... O djem, a ju thashbe që mundet mu që ka Arusha? Mundet me hyp që pja afro, qëre kopili. E në fala. Në tute e! Jënë të bëvë mua betë, po bëjnë plan qysh me ardhë me ongër pashën. Pash këta nuk t'hajnë. Këta veç vina dhe t'afuzin shuplak. Jo me qëtën... Këta t'kopin të rejnë. A ke pas shqiptari? Gjani mi gjestema, vëdit qëtët t'majtën. E ka pasë në kurs matematikës.
A kanë mësuan, ja kanë pas sukses. E mirë, kjo vallaj ekuacionit i zgjidh kemi për pa dështu kjo në klasë 9, 133 pikë, sonë ka kalu pragun. E sot qëre jep bën cirk këtu në korpë zëlegjik. Co isha vërnë, pëso? Hyqysh heska si me... Ku e pifërkojnë durt, qa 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 pikruat. U quaj, u quaj. Pikruat shpina. Mora. Dhe ka me arë. Pasha familjen e gjeta shokin tem. Kjo shokin jem. Ave, hajte pak shtunar. Erdi, erdi. Hajte i panar, tove. Dhe të shko. Ne jajte bejt nar. Shumë i mirë, koka. Qe që si veç e kisha marë, veç është tjetër majmun. Qe, që që shpëna këqyre i. Shpju këqyre. Që sa mirë. Ha, unë gjitë. Aji, sa keq, bre. Qështë je? Aji, mirë. Qa pas një probleme qërpik, të në ra? Ka thonë e banonën e kështë, da jo, a. Ngojsh me, ka këm një ma bedh, lo. A ki meth, meth, a ki me shi, lo. Ka do lirin qëtet. Blue meth është e? Blue meth, po, a ki. Spas ka pëtët. Hindi special, a fol me ibi. Dhe se i admin, lo, pëtë po bënë kësi sene, dhe se i admin. Se pinë zirë tenka të kujim, lo, po. Ilë që i falë në dispesë. Po ma gjarë, ku ma gjari? O ma gjarë. Ku ma gjari? E që ma gjarë e për kënopë. Ma gjarë. E që kënopë ma gjarë. O ma gjarë. E që tërkuzë. Ej, hajde mërë këtu, ej. A, pi vje mare. Këja bukuroshe? Qërë sa e bukurosht. Qa po bëndi këtu? Hej. Po di aje djole e qik veç po të thonë bukuroshe se shumë e bukur koke. Qera e tjetër atje. Shumë e bukur je, shumë e mirë je. Të dua. Që e na dulën elefantat. Një elefant i madh edhe një elefant i vogël. Qa po bu një këtu? Gafi ku gjindesh është lo? Jam direkt në Qepapçihonën e Shkupit ku për momentin e kena bo një... E kena bo një porosi kombinim të mishrave. Kemi edhe kytë doshit edhe kom të ljopës. Dhe të pjojmë të gjithë të bashku. Edhe jom të pëshit syzat në palon. Me të mira. Qifemi. Sa e kuptun që unë e jom i të bërë. Edhe than harpe qita një foto, qita një foto. Unë e të ongër akullore ala dhe shumë akullore shishme. Ku këta dy bosa. Në shërbyn edhe than akulloret matë mire në Shkupi keni këtu në qarshi. Bond kafe, po thirët. Nuk përdi bashkëmirë, po akulloria shumë e mirë. To është e për misafirët e Kosovës. Baba Dimri po në avjen, kjo durata po në sjellë. Jo, për shëndetje, ja ku rikëthim këtu të shtëpia e esat poshtë të optonit, për ndryshe esat poshtë të pelenën. Jom këtu me Baba Dimrin edhe jom të pi nërgile në Shkup kem u këthym tash në shtëpin e poshës ku son të jom misafir. Këtu e kena visorin ku visorin nuk kam ujtë marrë me neve në Shkup. Më kanë une, posha edhe daki. Dakua. Dakua. Posha këtu në dhezi nërgilen. Në shtë tash nuk po që ku nërgilja. Në dhe që kjo dhu ma qilit. Që kjo është tash ju këthej i kamerën edhe e shihni. Këtu djen, am këqit mua. Këtu këtë dhome kom vish për qefi. Vish për qefi kom. Qëtu jera të vendi ku Pasha e ka setupin, do me thënë kompjuterin. Që ku e ka lidh kamerën aty në trovë kur po bon live ka njerë. Kë jo ka njerë po gati qdo në atë po bon. Para shme i gafi. Para shme i gafi. Qërë ku e keni Pasha aty. Që ku e baba i trovë. E që ajo fëja shka o Fnatic, ha? Po. Fonsi Fnatic, le televizorin, balkonin edhe visorin e kena këtu. Edhe shqe. Gjëse në të lëmë me he keq, ka vjetë. Jo, valoj. Valoj, unë ati që ku më thëmë vlog, më fillim. Përshkoj në Gjilan, ku Nina njëtë si më konë shpitame. Falemdiri. Gjithmonë e kideje në gjithë. Falemdiri, shumë falemdiri. Që ato e bëtë qilin që tu. Edhe parët kem të engu, nejse s'kem të engu në dëgjoni, po lëshu veç aty. Lëshu veç. Vetë lëshu se i sot që engojmë. Nuk oj i mirë, ja, ja. Ja, ja, i mirë, Allah liko. A ke po shumë në angojnë, këta që këshyrin ty, plët thonë dëngjoni, dëngjoni. Po dhe po se e pëlqenjë shumë, që majhi nga dulë. Edhe që shtu nga po vazhdoj me lartë. Jo, jo, që me këto kamerë. Me Baba Dimrin. A!
Ajo po dom para, para. Qish me shini e nga të boqin pa qëtu? Me nërgjile, me nërgjile mor bob. Me nërgjile mor bob, një fësha mirë për ju. Edhe nuk po dina ma shumë qka me bo. Do shta videoja për fundon këtu, do shta ja po si dijet. Si dijet, gjithë shka është? Gjithë shka është momentale. Qashtë? Mirë më njësi, erën dhe pjesa tjetër e vlogit ku për momentin posha të e mbyll derën e shpis ku porzit veçajnë zuri kjerin jashtë se prom ku mbujt e posha edhe sot gafi përfundon vlogin ku mas 2-3 dite valla shumë fort ku m'kallu që shtash sikur m'kon shpiteme edhe m'video më heret edhe shumë fort kina kallu e falendroj shumë poshën për respektin edhe për tona sene që i ka bo për mu dje sote e gjë ja ola i naknoq shumë motis i naknoq që i ka shumë moti kismet për herën tjetër, halo ma mirë kismet, falendirë shumë, shqemi në vlogin arshëm sa lajka, sa lajka? Valla i në kitë video shumë kësha posë që me posë lajka. Ska numër, ska veç boni shumë lajka. Se shumë i kina lonë zonë me boni video shumë të fort për juve. Skleka kina bo. Ajde dhe më kaloni mirë shimi.